Shqipërisë. E kishte fjalën për ne, për Shqipërinë, qartë. Më thonë. Dhe, por, ndeshja u duk ndryshe, pra, ne ato dit i kryum goxha probleme dhe mund t'i mjeshtën dhe barazimin asaj po. Skuadrës si Gjermania, dhe një javë ose dy javë më mbrapa, ne kishim ndeshje me Freiburgun kundra Bayernit në Munich. Dhe fatmirësisht ne i morëm dhe pika ditë e Bayernit, dolim 2-2, dhe në basë në ndeshjes, unë isha me tre njerën tim të u futë në dhomët e gjveshës, dhe na del për balë Beckenbauerit. Jep dorën trajnerit dhe pa tjetër, shefëm më këshu edhe njef, sepse asë një javë nuk ishte që ishte zhvillu ndeshja. Si duket e madhëm e në ftyrën, në më thënë e golit, dhe më thotë mu, a, dialoshin, thotë mu, goli bugur. Edhe unë që i këthem atë burjen për shqiptare që ne e kemi tem, kush goli, jo, me thësh ishte rasit, është ne shqiptare të dim të luim, me thësh. I këthem e resto në një farë mënyrë. Mironi, dhe trajneri im që mirë që s'goditim shpull, ta çeti botha, e di me kë po flet. Do më mbas. I naive, ke parasysh sepse normal po flisha me Kaiserin e futbollit, me prerit e futbollit gjermani. E ki një histori që nuk më hiqet. Vërtet e bukur edhe të falenderoj që e ndave me mua këtu.